Të nderuar televizionistë, mirëmbrëma, siç do të thënë, jemi në Sport Arena për të folur mbi zhvillimin sportive të javës që lan pas, por ditës së sotme. Jo më larg se sot, Izmir Smali dhe Bayram Muça, dy sportistë të ekipit vllaznis, kanë marrë medalë ari në turneun ndërkombëtar të zhvilluar në Tivat Malizi. Jo më larg se sot, edhe ekipi basketbollit të rinj vllaznis është shpallur kampion i Shqipërisë pikërisht në Pallatin e Sportit Qazim Dervishi. Megjithatë, sonde do të jetë një emision ndryshe, një emision në një arenë kampionesh. Pikërisht nga Pallati i Sportit Qazim Dervishi, jo më kot jemi edhe përpara rrjetës së voleybollit, sepse ekipi i vllaznis në voleyboll për meshkuj për herë të parë në historinë e klubit Shkodran është shpallur kampion i Shqipërisë pak ditë më parë, pikërisht pasi ka mundur edhe ekipin e Studentit në finale me rezultatin 3-0, duke bërë që të jetë pra për herë të parë pas 71 vitesh kampion i Shqipërisë. Do të jemi sonde për gjatë gjithë emisionit këtu nga Pallati i Sportit Qazim Dervishi me protagoniste, me trajnerë dhe sportistët e ekipit kampion të Shqipërisë. Ju njohim me prezantimin e ftuarve duke filluar nga trajneri i këtij ekipi Mark Kroçi. Kroçi, mirëmbrëma. Do të vazhdojmë me zëvendës trajnerin Fation Ademi. Ademi, mirëmbrëma. Për të vazhduar me protagonistët e ekipit voleybollistët Atrit Miloti. Mirëmbrëma Miloti. Do të vazhdojmë me Fation Çekinin. Një tjetër sportist, Tua Drinasi, mirëmbrëma Drinasi. Marian Gjoklej, mirëmbrëma Gjoklej, dhe Claudio Preka, mirëmbrëma Preka. To ishin protagonistët e krahut të djathtë të studios së improvisuar në Pallatin e Sportit Qazim Dervishi. Ju njohim me ftuarit në krahun tjetër, është kapiteni i ekipit Ditmir Rashketa. Rashketa, mirëmbrëma. Do të vazhdojmë me tjetër voleybollist të ekipit të vllaznis, Nikolin Qafarina. Qafarina, mirëmbrëma. Ardit Taflej, mirëmbrëma. Zëvendës trajneri Armal Kraja, mirëmbrëma Kraja. Një tjetër Qafarina, Anton Qafarina, mirëmbrëma Anton. Gledi Zloshi, mirëmbrëma Loshi, dhe libër e ekipit Ranata Kola, mirëmbrëma Ranata. Mirëmbrëma. To janë të ftuarit pra e këtij emisioni të nderuar televizionist, do të jemi për rreth 90 minuta live nga Pallati i Sportit Qazim Dervishi për të diskutuar mbi këtë ngjarje të rëndësishme të sportit shkodran, natyrisht e voleybollit, por edhe me gjëra sepse besoj që ka qenë një festë e vërtet për shumë prej sportazhëve të cilët kanë gëzuar këtë titull të parë në historinë e voleybollit shkodran. Do të nisim diskutimin me trajnerin Mark Kroçi. Kroçi, sa mesazhe urimi keni marrë gjatë këtyre ditëve? Normalisht kjo është një ngjarje jo zakont, është një ngjarje që e flet vetë, por unë du me fillu me falenderimin që këto djemë e meritojnë, sepse gjatë tyne kove, gjatë tyne mujve që unë kam pas fatin, rastin, mundësin me i drejtu, nuk është se i kam ba shumë komplimenta. Kështu që unë i falenderoj pafundësisht, i falenderoj për punën që kanë ba, i falenderoj për disiplinën së vitje, për angazhimin në neshje. Sigurisht që këto refleksione janë mas një rezultatit shumë të mirë, që këtu nuk kanë kënë vetëm, kanë mrapa kanë pas familjarët e tyne. Për vite më rrallë, jo vetëm për periudhën që flasim, që i kanë mbështet në kushte jo edhe të favorshme, por që i momenti është që duhen thënë këtë gjëna, sepse këto djemë me punën e tyne shumë vjeçare dhe në mënyrë të veçantë, mujt e fundit bënë që personalisht futën histori, por jo më pak e rëndësishme është fakti që këta futën voleybollin në histori. Voleybollin Shkodran, që brezat tane janë rrune, sepse Shkodra jonë për fatin tonë të mirë ka shumë talenta, ka pas shumë figura që e kanë përfaqësu Shkodrën jo vetëm në rang lokal, por edhe në rang kombëtar, me ekipet kombëtare, të fillu me vite 60-70, kur Tonin Biancu, ma vonë Ali Boshati, Viktor Jobani, Kujtim Dani, të më falin për emra që mund të harroj. Ma mrapa kishte një brez tjetër me Irfan Boricin, me Adrian Shiroken, Gjino Mjeden, për të përfundu të brezi i viteve 80-90, me Besiklishen, Adrian Mikoplin, John Çoben, pra, ky trofej i marrë nga këto djemë në këto kushte, është jo vetëm një krenari personale tyne, por është një krenari për marrë këto breza,
që nuk arritën, që e dëshonin shumë, por nuk arritën me e marrë. Unë kam pas fatin që këto kohët e fundit mi pas prezent pjesën më të madhe të tyne. Jo vetëm prezent fizikisht, por prezent edhe me mendime, edhe me sugjerime. Ato janë nish jashtëzakonisht mirë, me të bërë përshtypje fakti që ato e ndajnë sikur të ishin vetë fituesit. Do të kishit të njëjtat fjalë dhe mesazhe urimi edhe nëse do nuk të fitoshin ndaj studentit për këto djem për sakrificën e bërë, apo tashmë që u fitua titulli i meritoi gjithçka? Jo, sakrificën këta kanë bërë, mundin e kanë bërë, djersën e kanë derdhë. Por për fatin e tyre të mirë, jena në këtë ditë që duhet të thonë të fjalë. Sepse këto, si me mu, si pa mu, këte janë servit. Si me mu, si pa mu, këte janë rrit me volejbolin. Kanë sakrifiku vetin, kanë sakrifiku rinin e tyne, kanë sakrifiku pse jo dhe familjet. Sepse unë kanë vetë person i sportit, edhe dhe në vitet 90, kur 91, që unë kam lujtë volejbol, unë nuk kam njoft asnjë Shkodër. Kjo për shkak sportit. Unë kam njoft si sportist, po unë vetë s'kam bërë. Pra kjo ka një privim për shoqërisë, për drejtësimin e tu, po themi. Do të jetë të njohur tashmë këto kampion në opinionin sportiv Unë pata shkodrëve një ide që i sot këtu me kenë me kostume sportive. Mirë po, kapiteni me drejt thotë që djemë dojnë me kenë mënyrë shtu civile të veshën, unë ja shtetova. Ja shtetova sepse në fush i njohin, ndoshta duhet i njohin edhe një të përditshme. po na mesin dhe pa feju, kupton. Pa vërtetësi si pjesë e tyre janë, e kanë kryer këtë bërç, i thotë shumica janë kandidat. Kështu që sigurisht që këta Tashmë me titullin e kampionit do fillojnë me kollaj besoj. jo këta fillojnë, jo më kollaj, por fillojnë në vend kritere. Rashketa, keni deklaruar pas ndeshjes finale që ka fituar titullin me Studentin, por ky me Vllaznin është me veçanti. Çfarë kishte të veçantë ky titull? Po diskutim që është më i veçanti. Për vetë faktin që me fitu me Vllaznin, kur një kohë Vllaznia ka pas lojtarë të jashtëzakonshëm në breza me vite me radhë, ta fitosh një titull me qytetin tënd. Dhe kur nuk kanë arrit me fitu tjerë, me prunë Shkodër një titull kampion, për mu ishte diçka e jashtëzakonshme. Unë kam fitu titull tjerë me Studentin, se kam kanë pjesa atyne për vite. Me Studentin thjesht fitohet titulli, festohet disa momente dhe Po, harrohet. ning knatësi, sepse për vetë faktin me fitu i titull është rëndësishme si do të qofë, por me fitu me qytetin tanë është e jashtëzakonshme dhe ndihem shumë i plot. Ndihem i mushëm, domethënë. Nuk gjej fjalë me shpjegu. Nikolin Qafarina, keni shënuar pikën e fundit. Në fakt, dikush do ta shënonte, por ju rastisë ju të shënonte dhe të shpallni të kampion Vllaznin. Mu e shënu pikën e fundit pavarësisht se ardhën në ngjarjet, Ndërkohë mund ta jap edhe pamjet e pikës së fundit të ndeshjes së tretë zhvilluar ditën e premte në Pallatin e Sportit Astanarusi të kryeqytetit, kur është shënuar pika e fundit e ndeshjes, ka qenë shërbimi për ekipin e Studentit dhe kjo gjuhëtje e Nikolin Qafarinës ka bërë që gjithçka të përfundojë me fitoren e Vllaznisë dhe të shpërthej festa. Shohim zëvendës trajnerin Ademi të kërcej në qafën e Qafarinës, pas edhe trajnerin Kroçi dhe të gjithë me radhë duke festuar. Kishte edhe shumë tifozë shkodran Qafarina. Më thonë drejtën kishin pjesa më e madhe e tifozëve aty ishin kryesisht familjarë, gjithë sportistëve dhe shokëve miq tonë të afërt, domethënë. Besoj se ishte i tifozëri shumë e mirë aty me Astanarusi. Na mbështeten maksimalisht, edhe besoj që i kënaqur me lojën që zhvilluam në këtë finale të tretë ku u shpall me kampion shqiptar për herë të parë në historinë e voleybollit. Të janë emocione e festës, nuk kanë munguar as fishizarret ditën e premten në Pallatin e Sportit Astanarusit të kryeqytetit. Edhe një herë tjetër kemi pamjet e pikës së fundit të shpalljes kampion të Vllaznisë dhe Fatjon Ademi duke kërcyer lart. Emocione Ademi? Shumë emocione. Si që tha profesori, na kena kohë që punojmë për këtë gjë. Me profesorin kena këtë sezon, po na kena vite që punojmë për këtë gjë, me gjithë djemët. Djemët janë... Me që thatë keni vite, çfarë ka ndryshuar?
Ishte fati, erdhi koha, çfarë ndryshoi që Vllaznia No është u pjek koha që ekipi jonë me fitu. Na kena bërë disa herë tentativa, për me afru lojtar. Bile unë kujtoj një herë një takim që kam pas me kapitenin. Edhe një bana një ftesë, domethënë që me diskutu për me u afru të ekipi jonë me shumë qef, po domethënë edhe një kampionat me Vllazninë e Shkodrës, edhe ëndra ti ju vo. Tashmë që fitoi, do thotë që do të largohet, sepse jo, s'ma merr mendja. Misionin apo s'ma merr mendja, ne e fituam realisht, me shumë mund, por du të kishte qenë mirë edhe tham që është më vështirë edhe me e mojt, realisht. Edhe mu Markut edhe tonë grupit i ta ka një detyrë vështirë ndoshta për me e vazhdu këtë gjë. Sa shumë më vështirë me e mojt. Që jemi tek stafi teknik, kemi edhe një tjetër rezervës trajner, Emal Krajen. Emal, edhe ju i keni vite që qëndroni pranë Antisportit. Çfarë kishte të veçantë ky titull si vjetëm, ky kampionat i korrëzuar me sukses? Ky kampionat kishte të veçantë se ishte hera parë që delte kampion. Është një përkushtim shumë i madh që ka kanë këtë vit. Edhe ndoshta me tamam koha ardh, po edhe daxhana janë si rezultat i punës, i ndryshimit. Se çdo ndryshim sjell i diçka tre që pritet një mënyrë ndryshe për asaj që ka kanë, normalisht. Ndryshimi nuk është se ka kanë shumë i madh, por thjesht janë marrë ata gjana më të mira që kanë, edhe apo nuk jashtëzakonisht shumë, që në ata gjana më të mira t'i bëjmë në mënyrë perfekte edhe të arrijmë objektivat tona. Miloti, shumë vite me këtë ekip. Nuk e lat volejbollin pa u dal kampion. Besoj që tashme misioni juaj u arrit. Sporti satisfaksioni më të madh ka daljen kampion. Dhe 16 vite për mua u shpërblyen në mënyrën më të mirë. Tani besoj që nuk jeni xhelozës ndaj babait tuaj që ka dalë kampion. Edhe ju tashmë keni me çfarë të krenojeni. Unë kam statusin kampion aktualisht, po një sport tjetër që rëndësi ka. Njësia ti je kampion. Njësia është e njëjtë, besoj, për gjithë sportet. Sa vështirë ka qenë të dalësh kampion me Vllaznin këtë sezon? E flasin vetë vitet. Qysh në 2001 që u kriju skuadra, largime, afrime, derisa të ardhën kohë shpenzume, larg familjes, larg shokëve, të privuar prej shumë qefeve. Në pallat sportit, pse edhe 2 herë në ditë ka pasur raste. Dhe kurorëzimi me titullin kampion është një satisfaksion i madh. Si për mua, si për tonë djemtë, nëse diskutohet. Një tjetër lojtar që ka vite është Taflaj. Edhe për ju Taflaj besoj që ka qenë emocion, që me në fund kurorëzohet me sukses ky titull. Mund të afrosh pak mikrofon. Unë kam 15 vjetë që luaj volejboll, që është me para trit, pastaj deri me moshat. Ty kanë qenë shumë fakt. Me para trit dhe me trit kemi qenë brezi mirë. Kemi pasi periudhë kohët 3-4 vjeçare që me trit nuk hupshim as i set. Dhe ne mund të diskutoshim titullin kampion. Por atëherë mas viteve të urrit, pa me që objektivi kryesor ishte fitimi i kampionatit. Me të thënë drejtën ne tentuam shumë herë. Deri në 2010 shkuam edhe në finale, por për shumë arsye, domethënë që nuk arritme. Erdhi dita sot, thash edhe di që tentuam deri në fund, derisa. Studimi fakti ishte bërë një makt i madh për të gjithë. Pavarësisht se si vjet ndroi emër ishte Partizani, po gjithsesi përsëri me studentin në finale. Ne çdo vit u përgatitim, domethënë të fillu për faza përgatitore në verë, pastaj te faza përgatitore në dimër, u përgatitim që me dal kampion, jo në vend 2, 3, 4, por në fund gjithmonë. Ishte thënë 2017. 2017 kur realizoi gjithatë mund që pahet me për 15 viteve. Çekini. Ndoshta gjendën shëndetësore në ndeshjet finale ka bërë që të mos jeni edhe shumë në lojë, megjithatë besoj që kur shpallesh kampion, keni ju kontributin brenda. Normalisht kontributi është i gjithë ekipit. Rëndësi ka që ekipi doli fitimtar në këtë ndeshje, ndoshta nuk ka rëndësi se sa lojtar lozin, se sa nuk janë pjesëmarrës të lojë, por kur ka rezultat ndjen një kënaqësi të veçantë. Ishte ëndra e secilit për ne që me dal fitimtar, sidomos në
gjysmë-finale dhe pastaj me shku në finale. Edhe bashkë me gjithë ekipin me trajnerët arritëm këtë sukses. Edhe duhet me thonë faleminderit stanëve, domethënë. Tu Adrinasi, me të majtën tuaj shpeshherë ndoshta keni qenë sakt, por edhe kur keni gabuar nuk kanë munguar edhe kritika në fakt ndaj jush. Është vërtet, po. Keni dhënë kontributin besoj te ky titull kampion. Kontributin ja sa pa kam pas mundësi. Marian Gjokle, ndoshta këtë cilësoni dhe zbulimi i vllaznisë së këtij sezoni, keni qenë titullar i shumicën e ndeshjeve. Si ishte për ju të shpallësh kampion? Ishte një vit shumë i mirë për ne, kena bëj punë shkëlqyme të tanë. Faleminderit krejt shokëve, profesorëve që më kanë mbështetur. Mendoj se është një vit shumë i mirë, kena merituar me dal kampion. Kam pas mbështetjen e tonë shokëve, të profesorët të krejt ekipit, prandaj ndoshta më ka ecë loja shumë. Nuk e di, ta shpresojmë që do të më marrë këtë ritëm. Tjerë kanë pritur 15-16 vite të shpallësh kampion. Ti me njëherë kampion i Shqipërisë, duket që keni hyrë me këmbën e marrë. Shpresojmë të marrim këtë titull prapë. Claudio Preka, edhe ju atë sa ardhën mundësi e keni dhënë kontributin tuaj tek vllaznia. Po, merita është e tanëve, edhe është një ëndër që është pritur shumë prej shokëve. Unë kam një eksperiencë shumë pak me skuadrën, por jam shumë i lumtur dhe i gëzuar që kam marrë pjesë dhe kena dalë kampion. Faleminderit profesorit tanëve që kanë dhënë kontributin e tyre, me atë sa kanë pas mundësi për fitimin e titullit kampion. Kemi Renato Kolën. Renato, shumë aktiv edhe në rrjetet sociale me postimet për t'i bërë jehon volejbollit, por në fakt tashmë besoj që nuk është vendi t'i bërë shumë jehon sepse flet titulli kampion. Jehona është me ju. Unë si gjithë shokët e tjerë kam shumë vite që kontribuoj për sportin e volejbollit. Jam shumë i privilegjuar se më në fund ja dolme. Një ëndër që e pritim një jetë tonë, domethënë. Falenderoj profesorin, falenderoj tonë çunat, familjen teme, tonë tifozat që na kanë mbështet. Kaq. Nga informacionet që kam, kur ishte në diskutim për dalë apo jo në play-off, me duket që morët pushimet. Më kujtua Danimarka ka vitin 92 në futboll, kur mori pushimet dhe i thanë që do të jesh në Europian dhe kështu dhe ju më duket. Na poet me një fat që u kualifikume në katërshe, por thonë që fati në më të mirën. Dhe ishte vllaznia. Dhe ishte vllaznia. Gledis Doshi, protagonist në play-off. Me lojën tuaj, besoj që është kënaqësi të shpallësh kampion. Normalisht është kënaqësi e jashtëzakonshme, se unë kam një eksperiencë shumë vogël prej 5 viteve edhe më ardhi mundësia shumë shpejt për me marrë këtë titull. Faleminderit profesorit që më dha mundësinë. Do të jetë një nxitje për karrierën tuaj, besoj edhe në të ardhmen. Normal që është një nxitje, se më arrit me kaq pak vite një gjë kaq të madhe. E lam për në fund Anton Qefarinën, ndoshta që do t'i jap lamtimin e vllaznisë dhe nuk duhet merrem shumë me këtë sportist. Qefarina, do të largohesh si kampion. Është një ëndër që e kena pas gjithë secili në fakt. Unë në krahasim me shumicën për këtyn e kam më pak vite sporti, sepse vetë fakti jam edhe më i ri. Për mua është krenari që tash edhe kur të largohem si kampion për vllaznisë edhe për as mua tepër kur është shpall për herë të parë në histori. Gjithsesi është bukur kur të gjithë sytë ekipit janë përqendruar tek ju pavarësisht që jeni lojtar i mëri në moshë. Kjo tregon edhe që besimin që kanë shokët, trajnerët tek aftësitë tuaja. Në fakt Gjergj, ajo është edhe për një punë të mirë, po loshme, por edhe për një mbështetje edhe një përkrahje si për profesor Markut, si për gjithë djemve këtu, se normalisht po mbështetje edhe po përkrahje këtyne si në ditë më të qia, në ditë më të mira, nuk ashtë se mund është me ba një hap ka që të malë, dhe më thonë që kam arrit me ba dhe në këto momente. To ishin mendimet e para të gjithë protagonistit të ftuar sonte në këtë emision. Natyrisht mungojnë 3 pjesëtarë të ekipit, Vladan Gjorgjevic, Endri Jukni dhe Kristian Kola për arsye të ndryshme, gjithsesi kanë kontributin e tyre në këtë sukses historik të ekipit volejbollit meshkuj të vllaznisë. Rezia do të jap disa pamje të ceremonisë dorëzimit të medaljeve edhe me pas edhe të kupës në duart e kapitenit Rashketa, i cili ka qenë i pari, i cili ka marrë dhe medaljen në Pallatin e Sportit Astanarusit të kryeqytetit nga drejtuesit e Federatës Shqiptare të volejbollit, por edhe nga kryetari i Komitetit Olimpik, zoti Viron Bezhani, që ka qenë i pranishëm në këtë ceremoni. Janë me radhë të gjithë protagonistët e ekipit shkodran, të cilët nderohen me medaljet e kampionit
duke arritur atë që nuk e ka arritur asnjë volejbolist në historinë e këtij sporti në Shkodër, pavarësisht emrave shumë të mëdhenj që ky sport ka nxjerrë në vite, megjithatë i takon këtij brezi, pikërisht atij që po luajnë aktualisht në vitin 2017 që të jenë kampionët e parë në historinë e klubit Vllaznia, duke futur pra edhe klubin shkodran në historinë e volejbollit shkodran. Këto janë emocionet besoj tek të gjithë protagonistët e marrës së medaljeve. Ja dhe tifozët që duhen të jenë ato ndoshta protagonistë në marrjen e medaljeve, duke ndikuar disi edhe në pamjet e kameramanit ton të pranishëm në Pallatin e Sportit të Qazim Dervishi, të gjithë me radhë protagonistët. Do të shkojmë deri tek Serbi Đorđević për të folur disa fjalë edhe për të, sepse ka qenë një lojtar i cili ka dhënë kontributin e tij shumë të madh besoj në arritjen e këtij suksesi dhe jo me kot është konsideruar një nga lojtarët e huaj më të mirë që kanë ardhur në volejbollin shqiptar këto vitet e fundit. Ender Jukni është një nga pjesëtarët e ekipit që mungon sonte në emision, edhe ai prej shumë vitesh ka dhënë kontributin, por më në fund kur rëzohet, Kristian Kola i dëmtuar i pafat në këtë sezon ka hapësuar një dëmtim të rëndë që e ka lënë për disa kohë jashtë fushës së Blerdia dhe Tuat Drinasi. Claudio Preka do të vazhdoj pastaj edhe pjesëtarët e stafit teknik. Taflaj ka marrë medaljen e kampionit, ja dhe Đorđević që merr medaljen e kampionit, një sportist me shumë përvojë që ka luajtur në shumë kampionate duke fituar edhe titull kampion, por ka thënë në intervistën e tij që titulli me Vllaznia është më i veçantë sepse përjetova emocione që nuk i kam përjetuar ndoshta edhe në skuadrat e tjera ku kam luajtur. Ja dhe rralla e pjesëtarëve të stafit teknik dhe mjeku i ekipit Ajben Mloja që është i kodondolur. Zoti Kroqi shumë i lumtur në këtë ceremoni. Nuk e arritë atë që nuk e keni arritur atë që nuk e arritë si sportist. Sigurisht, është një gjë krejt tjetër si sportist, është një gjë krejt tjetër si trajner. Jam i bindur që edhe djemt kur t'i vin dita për të drejtuar një ekip, nëse do të kenë fatin, dhe jam i bindur që do të kenë fatin që pata unë për të drejtuar një ekip dhe për të arritur një sukses, do të më kuptojnë se çfarë kënaqësie është. Sepse këtu ke të bash me një trashëgimi, ke të bash me një punë, ke të bash me një djesh dhe ardhë, ke një bashkë me një përgjithësi të jashtëzakonshme. Për më tepër që unë nuk kisha një eksperiencë të madhe në këtë punë. Më tokoi fati, rasti që mundi edhe djerë sa mu shpërby. Kështu që gëzimi është krejt normal, krejt legjitim. Mas një punë ka lodhshme, sigurisht që kur shpërbyhet mundi, domethënë që gjë është në rregull. Rashketa, patët fatit ju të ngririt kupën e parë? Ta fatin e madh nga vetë roli si kapiteni, se normal i dorëzohet kapitenit, por gjithë secili do të meritohet një lloj marrjen e atij trofeu, sepse gjithë secili kena darë djerës, kena sakrifikuar maksimalisht, por shpërblimi që ne në u bë duke fituar titullin, kena shëmzuar çdo gjë me 0. Fakt, koincident, sot një tjetër Rashketa ka ngritur kupën e një kampioni me basketbollin e të rinjve, Edison Rashketa, duke që nga fisi Rashketa veç kampion do të ketë duket. Pavarësisht në sporte të ndryshme. Po, edhe ato fituan me merit edhe kampionatin, edhe për vetë faktin edhe i kapiteni qelloi edhe atij fati i mirë që më marr trofeun vet. Mendoj që jena të lënë. I kena me merit ato që po fitojmë dhe do të mundohena që edhe me vitet më vonshme që të vazhdojmë prapë me këtë ritëm, që të fitojmë sa më shumë dhe të bëjmë sa më shumë për qytetin tonë. Me që po flasim për lidhje familjare, Ademi, në familjen tuaj ka pas sportist kampion. Besoj që ju keni trashëguar diçka nga familja, nga kënaqësia e të shpallët kampion në vitin. Normal, edhe Axha jem, Vebia, edhe baba Berhani kanë qenë të dy, domethënë sportista. Në atë kohë kur kanë luajtur ato, kanë luajtur, domethënë ka qenë koha kur janë luajtur të dy sportet, kanë pas mundësimi luajtur edhe basketbollin e volejbollin. Ka qenë lejueshme, edhe normal është tradit që jo vetëm domethënë familjet tona, po ka çdo familje në Shkodër. Në Shkodra është qytet që prodhon sportista në të disiplinat. E don sportin, e jeton sportin, pjesë e jetës, domethënë.
Edhe për këtë edhe më vjen edhe mirë që gjanat edhe pasohen. Nuk e di kush më thej përgjigje. Partizani me shumë sponsora, nuk e di për studentin. Si arriti Vllaznia Kroqi të dalë kampion? Vetëm militari i Bler Đorđević, pjesa tjetër është kontingjenti i Vllaznisë prej vitesh. Jo. Vllaznia gjithmonë ka prollu. Po në të për dalë kampion duhet sfidosh një skuadër që student që mbledh me të mirët e Shqipërisë, por edhe nga jashtë. Është pjesë e një analize të paraprakë që unë i kam bërë ekipit dhe ty pa që këtu ka potenciale që nështë janë kanë të mëshehna, potenciale që nuk janë demonstru në fushën e lojës. Kryesisht elementi më dallues i këtij ekipit është forca. Forca në sulm, me problemet tjera, por forca në sulm. Që të më thënë kja, sot voleybolli modern është i prirur mas drejt forcë, drejt përgatitisë fizike, atletike. Nuk ka ma skema shumë të mëdha që përdorin skuadrat, por ka elementin forcë. Pra ishim në një ekip që në nivelet kombëtare. Skuadrari janë më të fortë se gjithë Shqipëria. Absolutisht që është e vërtet. Shtoj kësaj eksperiencën teme në vite, punën që kam pas fatin e madh kur kam qenë sportist me pas tani shumë të mira. Dhe gjë rastin mi falenderoj publikisht, ty fillu me Mark Grimsin, Vitor Jobanin, Petit Juknin, ekipit kombëtar, Vangel Koja, Andon Kona, që më kanë mësu me lutë volleyball. Unë jam mundu që këtë eksperiencën teme me hellën këtë palët sportit, sepse kishe vend ku me hellë. Ti mund të kesh shumë eksperiencë, po në qoftë se ti s'ke element, dhe më thonë që mihnuj. Pa llogarit faktin që dëshira madhe më marrë me këtë punë, se unë e kam ba pa shpërblim. Por kam pas dëshirën e madhe që me e ba këtë punë. Në fakt, zoti Kroqi, një farë mënyrë ju meti në dorë, pas largimit të trajnerit Kalaja, sipas informacioneve që janë publikuar, ju keni bërë ofertë disa figurë të njohura të voleybollit shkodran që e kanë refuzuar postën e trajnerit. I gjenën situatën e kalume, një vit më përpara, për shkak detyrës, sepse edhe sot trajner janë për shkak detyrës. Mora një telefonat për profesor Tanit që du me taku për një problem. Nuk ishe idenë se për qa. Ai pime një kafe, ishte shumë i mërzitun, me shumë emocion, sepse vendimi që ishte marrë justifikote një sjellje të tillë. Unë i kërkova kam ullje që me rishiku vendimin e tij, sepse në fundit vitet tana që ka me ba një ndërprerje kaq drastike të menjëhershme, më dukte e padrejtë. Por vendimi ishte i tij, ju luta rishikoje, la me një afat kohor për ta rishiku vendimin, por vendimi marrën i tij ishte i pakthyeshëm. Në të kushte, të pas parasysh se unë kam edhe njësaj konflikti interesit, në konsultim edhe me zotin Ademi, kemi marrë kontakte me personat të ndryshëm për të drejtu ekipin. Sigurisht që ky ekip ka nevojë për trajnera kualitativ, jo për numra. Dhe ne u mundu me çmos për gjetë një person të duhur për drejtu këtë ekip. Nuk ja arritme. Atëherë, këto persone që unë takova bashkë me profesorin. Të thojnë me rëti? Jo më thojnë me rëti, po pëse se merë. Në unë të kushte, unë mora përsipër këtë detyrë. Fati jemi madh ishte që kishe përballë djem që i njifshe, në kushtet tjera, por që i njifshe. Për herë të kalumës teme i njifshe edhe teknikisht, edhe taktikisht, edhe ku ishin problemet, çfarë problemet kishin, në marrëdhënie me njëri tjetrin, në marrëdhënie me stafin drejtues. Edhe
normalisht që duhen përcaktuar disa rregulla para se me fillu punën. Rregullat u përcaktuar në mënyrë më drejt. Këta kërkoshin gjana për mu absurde, që për këta ishin të mëdha, por arsyet e din vetë djemë sepse. Transparencë, ku të dion. Gjana që u realizuar me herë, në kriju me një bartë për këtë punë, që funksionar edhe sot. Për vendime shumë të rëndësishme që ka pas ekipi dhe që ka ekipi dhe që do të ketë ekipi mirë është me funksionu, sepse në fundit janë djemë pjekur, nuk janë djemë moshave të reja që flasin këtë, po i flet eksperiencë, i flet edukate, i flet kultura, i flet familja, shumë gjana, edhe unë njihem shumë mirë bashkë me dy kolegët e mi që kjo punë ka funksionu, po e ka funksionu në mënyrë më perfekte. Çdo problem që ka pas ekipi ka kaluar nëpërmjet këtij bordit. Atëherë, vendosëm disa rregulla që normalisht nuk ka kanë lehtë mu adaptu, mu implementu, sepse këtu janë 15 vetë, 18 vetë, që 18 vetë janë 18 krajna, ndryshëm, të parat me karakteristikat, me pozitivitetin, negativitetin, problemin e tjerë, dojnë me vendosë, du të marrë vendime. Këto vendime, ndoshta nga një herë kanë drastike, po do shën marrë, si ishte mënyrë tjetër. Edhe, unë jam shumë krenar, edhe ba me fillu prej fillimit, edhe herë punë kështu bëjnë. Edhe ba me vazhdu këtë punë prapë kështu bëjnë. Dhe të pjusë për vazhdimësin. Anton, trajneri Kroqi ka thënë që arma më e fortë ka qenë sulmi. Besoj, forca juaj, e Gjorgjevic, e Nikolin Qafarines, apo në lojtarë të tjerë, të cilët në sulm kanë qenë ndoshta pika më e fortë të skuadrës. Ka plotësisht drejt. Është normalisht se ne në fakt po ta marrësh krahasim me ekipet e tjera, edhe pse Partizani kishte bë blemje, nuk ishin se ishin lojtarët atij nivelit që më bë diferencë për momentin. Ekipi jon kishte fatin e mirë, se po thuj se gjithë lojtarët ishin në formën e tyre më të mirë fizike. Edhe për mendimin tëm, mbi gjitha triumfoi kolektiviteti. Kjo ishte arma më e fortë e jona, edhe me të vërtetë që sulmi ishte më i fortë, edhe prej asaj erdhën edhe rezultatet mira, po edhe pjesa tjetër, organizimit lojës, mbrojtjes, këtyre të tjerave, edhe këto kanë një pjesë, ndoshta jo në altësinë e sulmit, po edhe këto janë pjesë kryesore që janë lojën e voleybollit. Do kalosh mikrofonin tek Dhoshi. Dhoshi, gjatë transmetimit të ndeshjes së dytë finale ndër Studentit, në koment kam pas një emër të njohur, Adrian Mikoplin, që është trajneri i voleybollit të rejave. Ngulte këmbë që organizatori duhet të luajë me numrin me pozicionin numër 3, me rashketën, sepse në atë mënyrë duhet të triumfojnë ndaj kundërshtarit. Besoj që detyra juaj është shumë e vështirë për të parë dhe lojën e kundërshtarit, vendosin e kundërshtarit. Është shumë e vështirë. Pozicioni jem duhet me shikuar shumë gjana në lojë, më shumë se sa shohin lojtarë të tjerë. Se unë nuk çdo top duhet me kalu të unë. Nëse këto të tjerë ka topa që nuk i prekin, unë duhet me prek çdo top. Edhe për këtë jam si me thanë, jemi në sy të gjithëve. Ku do ta çosh topin? Fiks. Me rashketën besoj kena pas një kombinim perfekt, edhe në gjysmë finale, edhe në finale. Nuk ka ecë mirë. Besoj se kena bërë ndeshje të mira. Renato, mbrojtja nuk ka luajtur mirë apo tashmë që keni dalë kampion, nuk ka kritika? Përderisa jena fitimtar dhe me thonë që ka funksionuar edhe mbrojtja, edhe topi i parë, edhe sulmi, edhe bloku, edhe gjitha. Sa mesazh urimi keni marrë? Pafund. Tashmë që kanë dalë rrjetet sociale besoj janë pafund, por edhe nëpër Shkodër besoj që është pritur mirë. Edhe nëpër Shkodër bile jo mua ton shokëve, mendoj që edhe njerëz që nuk e njohin na kanë ardhur, na kanë përshëndet, na kanë ru, është një privilegj shumë i madh, shumë i madh. Miloti, pas titullit, si është pritur? Ju kanë përgjigjur, dikush pyet a ka shpërblim? Ta lëmë atë pjesën e shpërblimeve, sepse kjo pjesa e shpërblimeve na ka ndjek këto në jetën sportive, por atmosfera shumë e mirë.
urimet kanë qenë normalisht shumëta. E bukura e kësaj pjesë ishte se jo vetëm që është njek me aq tifoza sa kena pas atje në Aslan Rusi, sepse shumët ishin faktikisht. Ai pallat unë dëgjote vetëm vllazni, por ishte njek edhe nëpër lokale, nëpër media ku kanë pas mundësi njerëz të mendje. Kjo ishte diçka shumë interesante. Edhe kanë qenë shumë të interesuar për pjesën e voleybollit. Kjo ishte diçka i satisfaksion plus titullit. Që keni bërë një fototek Amarubi me duket ditën e djeshme. Çka do të thotë që keni hyrë tek ajo fototek si kampionët? Besoj që tashmë historia e shkruar për këtë ekip. Atëherë historia e shkruar. Domethënë vetë titulli kampion flet vetë, ndërkohë që Vllaznia në voleyboll asnjëherë nuk kishte fituar titullin kampion. Na qelloi ne fati mirë, gjithashtu edhe u shpërblye derisa mundi gjithë ekipit që të jemi kampion të Shqipërisë. Edhe jemi mos e të lumtur tonë si ekip, domethënë. Zoti Kroqi, dy fjalë për secilin nga ato që mungojnë sot. Vladan Xhoxhević, si e gjetët dhe a realizoi pritshmërinë tuaj ky lojtar? Unë përpara se me kërku pas çfarë nevojë ka ekipi. Sepse në atë pozicion ku lutej ai për të mbritur një rezultat, u duhet një shqyter i fortë. Jo, ai është, si më thonë, po të shohësh edhe statistikat, është ekuivalent me Nikon edhe me Antonin. Pavarësisht që skemat tona të përdorura kanë qenë që me lutë shumë me qendrën. Pra me shfrytzu rashketën që i erdhi në nivelet e veta, më të mira, edhe qendrat tjera, tanë qendrat, sepse skema është topi i parë i mirë me lutë me qendrën, edhe ne e kemi amrit saj. Kurse për këtë Xhoxhević, pra u do të na kishim një boshllëk te kjo, te formacioni bazë, që u do të një, po them një Anton, u do të një Nikolin, në që të mushta e boshllëk që kishim. Fati deshi plotësohesh me këtë lojtar, me një eksperiencë shumë të madhe, dhe shumë e rëndësishme me një njeri shumë të mirë. Biles dje iku shumë i përmallum kur nda me shokët e vetë. Plotësoj dhe atë që ne kërkoshim. Gjatë 34 vjeç ka pak dyshim fillim? Ja, nuk ka dyshim sepse në qoftë se stërvitesh, në qoftë se je profesionist, lot edhe 34, edhe 35, edhe 36, nuk është një problem. Na kena Niko Selen sport në dhe pak. Pavarësisht se që mund të mendoj. Që është më i vjeti këto. Mos dhe vinë më rrallë. Unë përmenda sulmin, sepse sulmi finalizon dhe është shumë më e prekshmi. Por elementet tjera kanë funksionu, se Renate për shembull është qilësi, në qoftë se Renate është kanë keq, domethënë që bën sulm sa të fortë, fuqishëm sa të dushti, s'funksionon. Me qimit e Xhoxhević, ato shërbimet krijon panik te tifozët. Te tifozët e të onë kryesisht, unë bile s'ka pas shumë rasti që jam këthy me shpinë, se s'unë që me pa. Zëvendësimi me jupë një ca herë që e vite rralla shërbime. Po pa një herë mu da bashkë atë, s'mu da bashkë ma. Ai, si me dhanë, është shumë e vështirë me ndryshu në këta nivellin këtë mosh. Por unë du me falenderu përveç Xhoxhevićit, du me falenderu dy persona, të cilët me bujarinë e tyne, me shpirtin e madh, me dashnin në sportit, kanë bërë mujtën që me e prit në restorantet e tyne, Xhoxhevićin pa pagesë. Është zoti Bes Qoqja, i cili gjërasisht ka këto nivele në biznesin e tij, është i njoftën jo vetëm në Shkodër, por edhe më larg. Është edhe zoti Nard Luli i restorant Elic. Nardi pak më kollaj, sepse është edhe i sportit, po gjithsesi, po sigurisht janë edhe. Në fakt ja di shumë rëndësinë, por nuk janë bojarë. Janë shumë që ja di rëndësinë, por siç thoni ju, kanë vështirësitë e veta që ne nuk duhet i paragjykojmë, por ne vazhdimisht i shohim pozitivisht, sepse pa këto elemente është shumë e vështirë më realizu. Jukni dhe Kola, Kristian Kola, që nuk janë sonë. Kristiani, për arsye shëndetësore, në fundit është dëmtuar në ndeshje, është dëmtuar një aktivitet shumë serioz, është dëmtuar
një moment shumë të lartë të rritjes tij sportive. Në Maqedoni në neshin kur ne u shpallëm dhe fitus, sigurisht që ka meritet e veta, Jukni po ashtu. Në qoftë se këto hallka nuk do të funksionoshin, nuk do të ishim këtë moment, po kanë funksionuar gjitha hallkat prej të parë te i fundit. Pra atë unë jo pa qëllim i faranderova në fillim të emisionit, sepse fjalët më të mia janë për këtë djem, për mundin e tyre, për djersën që kanë djarë. Kraja, përmendi Troçi trofeun e fituar, Kupën e Flamurit në nëntor në Maqedoni. Dikush e nënvlerësoi, po në fakt të fitosh në ekipin e kampionëve të rajonit, besoj që aty vllaznia tregoi që do të jetë një pikë e fortë edhe në kampionatin shqiptar. Faktikisht në atë turnet që kena bë, edhe ne kena kuptu realisht se çfarë forcët ka ekipi. Pasi gjatë kampionatit ka pas momente ku nuk ka tregu tamam forca reale e ekipit ekzistuese. Edhe në atë torneo që ishte një torneo miqësor, edhe kishim përballë ekipe tuja që as nuk i njihshim edhe as nuk na njihshin lojën. Djem treguan në një nivel shumë të lartë, edhe shprehen pothuajse 100% e tyne, gjatë që edhe neve na rriti shumë besimin drejt titullit që arritme me fitusat. Taflej, vështirësitë e sezonit, kanë qenë të shumta për ju? Vështirësitë e sezonit, ne fillume stërvitjen, do të thonë ka 15 kurriku u bashku me tonë si grup, po ditë do të thonë se mas ndërheqjes së trajnerit, po ditë do të thonë se si do vazhdojnë ekipi, pastaj me marrjen e timorit do të thonë të profesorit Markut, fillume do të thonë të konsolidojmë ekipin. Vështirësitë nuk kanë qenë, se ne përgjithsisht ne punojmë gjithë në grup. Në formë mënyrë. Nisini gjithmonë për të mundur studentin, në fakt. Po, përgjithsisht ne ishte merren hap pas hapit atin, por fati jonë ishte që ne hime në play-off, pastaj edhe me neshin e parë të Partizanit, domethënë të gjysmëfinalit, aty e provuam forcën tonë maksimale, aty filluam të besu edhe në titullin kampion. Në Shkodër ishte një moment i vogël domethënë aludimit që edhe mund ta fitoshim, por ishim shumë bindur 100% edhe profesori edhe ekipi domethënë që ne bisedojmë me një tjetrin që ne do të fitojmë edhe në Tiranë. Pastaj kalojmë mikrofonin tek Gjoklej. Me vështirë Partizani apo Studenti? Ma vështirë Partizani sepse një ekip shumë më i fortë se Studenti, por Studenti kishte forcën e vet sepse finale edhe nuk e di edhe si shkojnë. Por Partizani ekipi që është dashur më shumë këtë vit për ne, edhe kaluam me sukses, me bindje, me besim, edhe me punë që kishim bë. Luajtëm mirë dhe fituam me ta. Sa kanë ndikuar tifozët tek vllaznia? Tifozët ndihmuan shumë. Tifozët gjithë kanë pasur rolin e tyre o tifozët besoj. Si në Shkodër edhe ndeshje zhvilluar në Tiranë. Renato, tifozët? Kalojmë mikrofonin tek. Më duket ishim mësuar keq me basketbollin, duke mbushur pallatën e sportit, por edhe volejbolli filloi të bëj për vete tifozët shkodran. Ne jemi fije xheloz se te basketbolli ka shikueshmëri më të madhe, por edhe te ne domethënë kur kena pa edhe të gjithë finalet që kena bërë në Shkodër, edhe finalet kanë qenë shumë gjerosin mi falenderoj domethënë të gjithë. Ka qenë një orë shumë e mirë për ne, se tifozëria në zemër e shpirt. Më vjen mirë që ja dol me gëzume i popull, gëzume Shkodrën, me këtë titull që kena fitu. Rashketa, nuk kanë munguar familjarët, por edhe të tjerë për të ndjekur vllaznin. Ka filluar të bëjë volejbolli tifozët për vete tash? Besoj arritja deri në finale, pos fakti që ne fituam edhe finalen e arrit me më shpall kampion. Po një ekip në Shkodër që arrin me shku me konkurru nivelet të larta deri në finalet një kampionati, kupe, çfarë do lloj qoftë ajo, besoj që njerëz vinë me qef, me kënaqësi të madhe dhe i mushin shkallët e pallatit sportit, stadiumeve, atletikave, në çdo lloj sportit janë të pranishëm maksimum. Mjafton që vetëm ekipi me kanë konkurrues dhe pretendent. Ju vini pas një dëmtimi të rëndë. Keni qëndruar rreth 6 muaj larg fushës së stërvitjes. Ka qenë e vështirë kjo periudhë dhe rikthimi pastaj në formën tuaj më të mirë?
pata një dëmtim shumë të rëndë, që më duhet e më operu se s'ban dhe më duhet e ndërhimja kirurgjikale, e bana atë, pata një kohë rehabilitimit shumë gjatë, me konsultin që bana dhe me profesorin, nga ana që unë kur do të fillosha stërvitjen, ne e përgatitme që me fillu nga janari, sepse ma herët për mu ishte pa mujtën nga ana fizike me vazhdu. Vazhdova vash a vash, punova shumë për ma arrit maksimum që me lanë neshjet e mija ma të mjerë në fazën finale. Besoj që ja kam arrit, kam lanë maksimumin tem për ata neshje që në u deshten ma shumë për ma arrit këtë që arrit. Keni ardhur në momentin e dur, atëherë ku për atë luftova unë, vetëm për fundin e kampionatit. Nikolin Qafrejna, sa ndikoj tifozët? Sepse besoj që tashmë ndoshta edhe me humbjen e titullit kampion tek ekipi i basketbollit mund të rikthehen tashmë tani e tutje tek volejbolli tifozët, apo duhet t'i mbani ju me rezultate pozitive? Normalisht tifozët duhet ndihmojnë me rezultate. Normalisht ta ditë mirë më përpara mjafton të pas rezultate dhe shkoda kohës për dash sa dushi e mushin balën e sportit plot. Tifozët, do të thonë për fatin e mirë ton që dolën në kampionship një dash fati mirë që dolën në kampionship një, po ishte fati më që kanë më ishte atë nuk ishte mujë, nuk renditja do të thonë. Ekipit nuk bënit mundin që ne qëllë kanë ishte mullut në Qazim Dervishi. Pse nuk humbën në Tiranë, pyesin shumë kush, pse nuk humbën në Tiranë për të fituar nesër në Shkodër? Me thonë drejtën gjerë që atë ditë tu bë gati me ikë për në ishte të Tiranë, kam taku shumë e pa, taku njerëz. Shumica thonin humbni. Më kanë thonë që urime po inshallah hupni. Që kishin dëshirë për me pa në ishin e katërt me çu titullin kampion Shkodër. Llogarit cilat që ne nuk i menduam se janë drejta mu bë, na menduam që më mëll rezultatin Tiranë, me fitu titullin kampion Tiranë, me bë punën tonë edhe mandej të gëzojmë më mbrapën. Pavarësisht ata kishin dëshirë të madhe që me pa atë në ishe ose me çu kupën tonë në Qazim Dervishi këtu në pallin e sportit tonë. Normalisht sikur do të kishte kanë një finale të tillë këtu. Normalisht s'besoj se të kishte pas vende më ulët në pallin e sportit. Se dihet për vetë rëndësinë që ka pas në Eshja. Por gjithsesi ne ata llogarit tonë kishin bërë që ne në Shkodër edhe impresiononin prej tifozëve sepse treguan ndaj Partizanit që nuk bënin mirë. Ka shumë raste gjë që tifozët nikojnë edhe pozitivisht, po nikojnë edhe kthehen në një s'me thonë një angresë psikologjike, mënyra se si po lët, se si po realizojnë ata objektiva që kërkohet me realizu në lojë, edhe normalisht është i fije presion më tepër që mos me gabu. Kuptohet neshjet janë të rëndësishme, dihet e punë, apo me neshjen në Partizani ishim super të mobilizuar për me fitu neshjen, me marrë kualifikimin në Shkodër, nuk mujtë me arrit. Ndoshta ishte edhe kjo për një tifozëve që normalisht bani fimës me lujt krejt lirshëm. Edhe bëmi një diçka tillë neshjet të tretë Tiranë që ne me rezultat 3-1. Neshjet rezultat binc. Një ekip shumë fort dihet e punë. Ta kam thënë më përpara në emisionin që kam kënë që unë kam premtuar që Vllaznia do të jetë finaliste edhe kups, diçka që nolli po me Partizanin. Po të thash që edhe do të jenë finale kampionatit po me Partizani që nuk nolli, ne u përballëm në gjysmëfinale edhe unë ta thash prapë mbrapa që ajo ka kanë për mua finalja e kampionatit voleybollit. Diçka që ne arritëm ta marrim me sukses. Apo duhen fitimtar. Normalisht edhe studenti jo më kot ka dalë deri në finale, sepse një ekip që del në finale nuk del se i fol kush gjë ose merr pa merita, ai ka dalë në merita, por normalisht përballë një Vllaznie që kishte fituar shumë besim, kuptohet. Unë kam pa pavarësisht se ne kena hyrë javën e fundit në play-off, por unë kam thonë do të ishte një mëkat që ose ne nuk do të futen në play-off. Edhe me një televizor lokal tash nuk i kujtohet, kam premtuar që nëse Vllaznia do të futet në play-off javën e fundit, do të shihni një Vllaznie spektakolare. Kam thonë një televizor tash nuk e kujtoj se kush ka kanë si televizor këtu lokal, por këtë premtim kam dhënë domethënë te televizor nëse Vllaznia do të futet në play-off. I di çfarë çinolli domethënë. O do të kishte kanë një diçka shumë e keqe që kur ky ekip mos të futet në play-off. Sepse ka kanë një ekip shumë i mirë. Që keni ju ka mbetur peng Kupa e Shqipërisë e humbur në atë pikë të fundit ndaj Partizanit? Duke pas parasysh që dolëm në fitimtar në kampionat. U harruan. Sepse katër kupa janë fituar për Vllaznis. Duhet titulli kampion. Rëndësi ka që Vllaznia edhe në finalen e kupës bën një ndeshje shumë të mirë. Tha dhe profesor Ermali që të fillu për të finalja në Kupën Maqedoni, ekipi tregoi shumë forca në lojën e tij. Edhe lojtarët fituan një besim shumë të madh. Edhe u tregua edhe gjatë finales të Kupës, pavarësisht se nuk dolën në fitimtar. Domethënë që ne i kishim forcat, i kishim mundësitë
që me luajtë barabar dhe me dalë fitimtar, si ndaj Partizanit ashtu dhe ndaj Studentit. Edhe kjo erdhi u pasqyrua në finale, që ne edhe pse Studenti ishte kampion, edhe pse kishte 10 në fazën e dytë 10 ndeshje 10 fitore, arritme që me mbyll finalet me rezultat përgjithshëm 3-0. Anton, me ju pas kanë maragun e humbjes së asaj pike ndeshje ndaj Partizanit finalen e kupës. Kur shënon pikë, të thonë bravo, apo? Tash, më të thonë drejtën Gjergj, me të vërtet, unë në hupa atë pikën, po neshjen e funit me Partizanin Tiranë, unë e mora pikën e funit. E pas ke lënë pikën decisive tek neshjen e play-offit. Kompensova atë, po jo me titull, a kupton, aty humbë titull ndërsa neshjen e funit nuk është se fitova direkt aty, po ishte rruga e marrë për me fitu titullin. Besoj se normalisht gjithë trofeet kanë rëndësinë e vetë ashtu, po për mua edhe po thuj se për tonë lojtarët edhe stafin drejtues, kupa kampionatit është ma e rëndësishmja se sa ajo. Por normalisht kupë Shqipnijet besoj janë 3 ose 4 nërsa kampionatis është asnjëherë edhe mund të fitoshim kupën, por mund pësoshim edhe disface. Ajo hupja kupës mund të lanë edhe me kam tokë një farë mënyrë, se ne jena edhe kështu si. Në një intervistë që kam pas ndeshjes së dytë gjysmëfinale me ekipin e Partizanit në Shkodër me Agron Duken, ish volejbolist i njohur tashmë deputet i Parlamentit Shqiptar, tha që lojtarë si numri 14 i Vllaznisë në kohën tonë nuk ekzistonin. Ai duhet bëj diferencën. Në fakt përgëzime ka, jo vetëm nga Duka, por edhe nga të tjerë specialistë për lojën tuaj. Unë gjej rastin me i falenderu tonë, kjo është normalisht fal një punë, fal një mbështetje prej familjes, prej tonëve, si e thash edhe i herë, por kjo është detyra jeme. Detyra juaj. Detyra jeme. Ademi, Partizani, kur mundet Partizani, menduat që u fitua titulli apo ishit edhe atë një vlerësimi ndoshta për të ruajtur, siç ndodh tek futbolli pak 2 ditë më parë. Kur në vlerësohen gjërat, pastaj janë bëhen problem. Kampionati ka tregu që ka ekipe rivale. Domethënë, na kena pas një histori me hupje, me fitim, domethënë edhe ekipet realisht kanë gjithë përgatitur për me fitu. Volejbolli është sporti që fiton ai që gabon më pak. Na kena hup disa herë neshën, edhe kena hup se ja kena fal ne neshën, kena bërë gabime më shumë edhe kena hup. Erdhi momenti që na humbllallme. Për qenë realist, në gjysmëfinale, kur humbet në Shkodër me ekipin e Partizanit, shumë kush ka menduar që Vllaznia u eliminu, duke ditur forcën e Partizanit dhe përvojën e lojtarëve të saj. Normalisht, neshja me Partizanin ka qenë, me thonë drejtën, ka qenë si një finale. Ka qenë si një finale dhe është luajt me nerv, është luajt me përkushtim, është luajt me seriozitet edhe me disiplinë sportive. Dhe me kotë Ylli Tomori, trajneri ndoshta më i mirë i Shqipërisë, erdhi në finale për të ndjekur këtë Vllazni që i kishte mundur. Por të parë nëse do të ishte ajo kampion. Realisht për Yllin kena kenë gjithmonë ajo ekipi që na ka pas frikë. Edhe sa herë që kena luajt, domethënë me ekipe tjera, ai ka qenë prezent në fushë, ka qenë prezent jo vetëm vetë, por edhe gjithë lojtarët. Mundësisht ka vu edhe kamera për me na po se si losim, se si skema e tjera e tjera. Ka qenë fsheta, Jo të fsheta, kështu është i hapun. Është i hapun. Miloti, me që keni shumë vite, çfarë kishte të veçantë Ylli Tomori me Studentin apo Partizanin që ju ka mundur gjithmonë? Keni fituar kupa të ndryshme të organizuar, kupa federatës apo gjëra të tjera, por kur vinte puna për trofe, nuk toleronte. Viti ishte edhe i fije më ndryshme, sepse u bë pak më kompetitiv. Nga që edhe Partizani mori lojtarët e Studentit që ishin dhe Studentin qëndroi si ekip, por qëndroi me lojtarë të mbledhur. Dhe u bë i fije më kompetitiv, por ishin aktualisht 5 skuadra, të përmend edhe Erzenin që në fund çaloi për arsye tyre, unë nuk i di pse, që po doshin me kop katërshën. Por duke u bë kështu kompetitiv, edhe cilësia u rrit. Na jo më kot hime aty ku e meritoshim në katërshe.
ose në rrelloja mori shumë mirë për ne. Për sa i përket kësaj që sapo më the, pse me studentin jo, pse me Partizanin dol fitimtar, ndoshta ishte edhe ajo si fati keq emri studentit. Që studenti kishte kriju shumë besim vetveti. Studenti në ndërtimin e profesorit Yll të Morit kishte fituar rresht me vite me radhë. Dhe ata si duket kishin kriju atë besim, atë bindje që në kampionat shqiptar jemi ne dhe s'ka tjetër. Kaloj me Partizanin, normalisht mendimi i profesorit Yll të Morit do të qenë me dal kampion, dhe s'ka arsye tjera. Por si duket elementet që ka zgjidhur, si duket forma sportive, ose e ardhi dita edhe vllaznisë tonë me dal kampion, sepse na punume faktikisht, kena punu vitet tona për me marrë një titull. Ishin edhe ndeshjet që i përmendet jo në Kërçov Maqedonisë, jo finalja me Partizanin për kupë. Tani janë eksperiencë e shtume, tani janë vlerë e shtume e ekipit, tani janë besim i shtumë. Ato vanen rezultatin e vet që ishte më i miri. Në ndeshjen e parë finale më duket ndaj Studentit, kur po luajë ndeshjen pallin e sportit Asnanusi hyn 3 arab. Të gjithë thatë erdhin sheiket, menduhet që erdhin për ju për të dhënë ndonjë premje apo edhe atë pjesë e kena kapë edhe na faktikisht se normalisht bolen një fije bujnë thojse po thona thanën erdhen arab për vllaznin. Po ja, absolutisht nuk ishte ashtu. S'kishin ardhur për vllaznin. Nuk ishin ardhur për vllaznin. Vllazhi, që e demonstrojnë pavarësisht se ku ndodhet. Unë kam nu 1-2 herë erdhen. Herën e parë, luni se erdhen, ishim korsh. Luni se, po të që ishe një i gjallë. Korsha po një dhe vajza. I thote shumë, luni se erdhen. Të rrallë erdhen shërikët. Të rrallë erdhen tjerë. Më burë, sepse Korsha dihet, Korsha aftoft. Jo, Korsha... Luni, i thore shove. Nga që Korsha aftoft dhe u do të me ngroj fija ambientin luni se ardhen, u do të i fija mbështetin. Lërshi, në shumë ndeshje, sidomos në Shkodër, shumë emra të shuar të volejbollit shkodran në vite, Ali Boshati, Irfan Boriçi, Mikopli, Adrian Qoka me tjerë, kanë qenë pranishëm për t'ju ndjekur. Është një kërkesë llogarie me tepër për ju, personalisht, për gjithë shokët, për të dhënë më të mirën përpara këtyre figurave të shuar të volejbollit? Normal që është një kërkesë llogarie, përderisa më është besu me luajt një ndeshje gjysmë finale, edhe finale, ndeshjet më të rëndësishme të vitit, më të vëzhgume, më me përgjegjësi. Normalisht. Ju njohin tashmë më shumë në për Shkodër? Po, normal që na njohin më shumë. Ma të përse në me shokë kushti. Renato, kishim kohë pa i parë disa për këtyre figurave që përmendën në pallatin e sportit. Kanë ardhur po tek tuk. Faktikisht. Vetë rezultatet e vllaznisë bën që të rikthehet edhe interesi i sportistëve? Ne me thonë drejtën paktën personalisht unë kam njoft vetëm me emra, jo me fytyra. Fati unë i mall për ata breza, ata kollozat të sportit volejbollit shkodran edhe shqiptar. Sa më që ato janë shumë të gëzuar, kanë shprehur ato urimet e veta, gjej rastin t'i falenderoj gjithë. Pas 30 vitesh, kur të hyni ju në pallin e sportit, erdhen këta kampionët. Shpresojmë të kampionët e parë. Me rrallë kjo punë. Të parë, sepse pastaj ndoshta shpresojmë për të tjerë. Shpresojmë. Shumë e rëndësishme, ti të keni mbështetje të tifozëve, të veteranëve të media në përgjithësi. Do të vazhdoj ky interesim për volejbollin? Besoj që ka me vazhdu, por thelbësor është që kjo ekip me vazhdu me ecë prapë në të nivele që ka rritë sot. Besoj që me përkrahjen bashkisë, me përkrahjen e ndonjë sponsori tjetër, me punën serioze që kena bë deri më sot, besoj që do të vazhdojmë me bë prapë me profesorin, me stafin, me gjithë djemë. Besoj që do të jena në këta nivele dhe do të kena përkrahjen e gjithë medjes, këtyne figurave, këtyne ishtë sportistave që kanë bë maksimumin për qytetin tonë, tifozave, po ashtu. Besoj që do t'i kemi pranë gjithmonë. Claudio, keni marrë përgëzimin nga familja, sepse një familje sportistësh, si shumë të tjerë që janë edhe
në ekipin tuaj? Po, përgëzimet më të mëdha janë prej gjyshit, edhe është mbështetësi jem më i madh, xherosin me falendëru. Kampioni i Bregu. Po, kampioni i mundës. Edhe prej Tezës, rekordmenin e Ballkanit, Vera Bregun. Sa ndikon fakti që ke në familje njerëz të sportit për të mbështetur? Shumë, sepse ata dinë çfarë është sporti edhe i dinë vlerat e sportit. Kështu që është i përkrahje e mirë. Kroqi, e vërtetë është për ta mbajtur tashmë. Do të vazhdoj projekti juaj dhe i stafit i këtyre djemve apo ka që ishte misioni juaj? Që djemt do të vazhdojnë është i sigurt. Problemi jem është më e thjeshti. Megjithatë, na ne ta gëzojmë këtë moment Gjergj. Është herë për ta lodhim tronin për thash për të ardhmen. Do vazhdoj projekti. Asnjë stres i veçantë. Projekti i kësaj vllaznie që të jetë sërish konkurruese. Projekti do të vazhdojmë patjetër. Unë gjej rastin për të falënderuar edhe kryetarin e bashkisë, që për hir të vërtetës ne si ekip në buxhetin e këtij vitit jena më mirë se sa viti i kaluar. Sikur se shpreh bindjen që do të jetë më i lartë vitin tjetër se sa ky. Sepse në fundit kjo është një ekip elit, është një ekip kampion, edhe nuk mund të trajtohen si ekipet e tjera. Kërkesa jeme edhe zotit Ademi është që ekipi... Përmend lidhje familjare më duket, apo si zemër stranjer? Si zemër stranjer. Rasia është një emni. Përpiqena që ky ekip të jetë në eksperiencë ndërkombëtare. Mendoj që një kërkesë e tillë duhet të plotësohet, sepse qëllimi i sportit në përgjithësi edhe i voleybollit në veçantë është për të mbush pallatin e sportit. Ne jemi në një nivel që pallati i sportit ka reaguar si rezultateve tona. Për të dhënë edhe një shans më të madh tifozërisë për të pa ekipin duhet një pjesëmarrje në Kupat e Europës. Unë mendoj që i ka elementet e mjaftueshëm për të bërë një ballafaqim të tillë. Sigurisht që për të marrë pjesë në këto nivele, për të qenë kompetitiv për të ardhmen, duhet që vendet që do të boshatisen, që nuk janë vogla të plotësohen. Kështu që këto vende mund të plotësohen edhe pjesëmarrja në këto Kupat e Europës kërkojnë pare ekstra. Pra vllaznia ka fituar të drejtën për të marrë pjesë në Kupën e Kampioneve të Europës. Ka sigurisht. Dhe çfarë duhet për të marrë pjesë? Lek. Dëshirën e kena, punën e bëjmë. Seriozitetin kena në punë. Dhe besoj që nuk është e parashikuar në buxhetin e Bashkisë Shkodër për voleybollin. Nuk është e parashikuar, por kjo është një ngjarje e veçantë. Mendoj që bashkia me stadion ka një buxhet për titullin kampion, për ekipet kampione që mund të përfitojë ekipi i voleybollit. Ka buxhet, por jam i bindur që jena këtu nuk e kena marrë këtë buxhet, ne i pëlqejnë parat, që themi realitetin. Por kënaqësia që ne ka dhënë fitoria në raport me ato lek është në favor të fitores. Këto janë procedura që vetë bashkia i ka parasysh, problemi është për të arritur këtë buxhet më tepër, duhet me pa mundësi të tjera, duhet me pa pse jo edhe sponsor, sepse është më e lehtë me kërku sot kur kërkon për një ekip kampion, se sa kur kërkon për një ekip që është vendi i tretë, vendi i katërt e tjerë të tjerë. Që zoti Ademi është edhe ekspert në fushën e menaxhimit. Drejton edhe një bank në qytetin e Shkodrës. Do të ketë para për të marrë pjesë në Kupën e Europës, për të krijuar një sponsor general për ekipin e vllaznisë së voleybollit. Për me qenë sinqert, domethënë këtë diskutimi për pjesëmarrjen në Kupat e Europës ishte një ditë bukur me profesor Markun, më thotë kam një plan dhe ishte pa përfunduar kampionati. Edhe më thëtë që na dëna me marrë pjesët, kam i plantët që na me marrë pjesët në Kupat e Europës. Me qëfar leksh. Për të marroj një herë. Për të marroj një herë, po me qëfar leksh. Nuk duen shumë, jo
të mendojmë, jo po bashkia, jo po... Në fakt, është e vështirë me siguru fonde, është shumë e vështirë. Fakti, pse jam me mjemnin e demi, nuk më vend shumë pozita për me... Ne thame në fushën e menaxhimit. Kurse në fushën e menaxhimit... Në fushën e menaxhimit, realisht... Duhet sponsor, fakt. Duhet sponsor. Pa sponsor... Pas 71 vitesh, kjo ekip shpallet kampion për herë të parë. Besoj që meriton me shumë vëmendje. Bile i ftoj gjithë miqë e dashamirë të sportit që me në animu financiarisht. Bëhet fjallë nështë për shifra shumë simbolike edhe nështë është momenti i duhur. Momenti i duhur. Anton, ti je rrugës për në Gjermani, por të dëgjojmë që mund marrin pjesë Kupën e Europës, mund ndryshojnë planet për ju? Në Shkodër e jesë, në të rezafë, por planet tu jenë për të firmosur në Gjermani? Them drejtën Gjergj, për mu ishte objektivi kryesor edhe në objektivat më të mëdha që kam vu në jetë deri tani fitimi një titulli kampion me Vllaznin. Masanena se a jam pjesë e saj kur të luajnë Kupat e Europës ose jo, i metet keni përbosh të jeni pjesë e studentin në Kupët e Europës. Çfarë ndjesie është të përballesh me ekipet më të mira të rajonit apo të Europës? Në fakt, kur kam luajtur me studentin Kupat e Europës, kam kanë një moshë më të re. Edhe Xhairosin të falenderoj për Soril Tomorin, sepse nuk është e lehtë ose ku diun ti besosh një sportisti si isha në moshë 18 vjeçare atë periudhë. Edhe besoj që kam lanë maksimumin për derisa, por të lush përballë një ekipi që kishte fituar në Ballkaniad nuk ishte e lehtë. Unë isha së bashku me Ditmir Rashketën, edhe normalisht është një eksperiencë jashtëzakonisht e madhe të lush Kupat e Europës për gjithë secilin prej lojtarëve. Është një eksperiencë i largohesh asaj atij nivelit shqiptar, si thush, edhe rritesh shumë më shumë si nga ana profesionale, nga ana psikologjike dhe nga shumë anë tjera. Po dëgjojmë për sponsora, gjëra, ka ndonjë ofertë për Anton Qafareni për të mbetur tek Vllaznia apo plani juaj është për të filluar një karrierë jashtë vendit? Them drejtën Gjergj, unë jam një shumë mirë te Vllaznia, kam pas një përkrahje shumë madhe nga ana e profesor Markut edhe pse jo edhe në anë financiare normalisht, edhe për mu nuk është se do të largohem prej Vllaznisë se nuk më pëlqen me nejtë Vllaznia. Ideja për të nisur për mu është se të më thonë synoj për me arrit një nivel ku e ka anër gjithë shumë sportista ka në anër, edhe për deri sa ma shtap një rrugë shpresoj që ta njeku deri në fund. Kraja, keni lutur me shumicën, keni lutur edhe volejboll. Deri ku mund shkoj ky brez sportistësh? Tashmë po shohim që del kampion, ndoshta merr pjesë në Kupën e Europës. Mund të presim më tepër prej këtyre lojtarëve, shoqëruar gërshetimi i brezit vjetër me brezin me lojtarën më të rinj. Ka një pjesë prej atyne që janë në krijimin e saj, por në përgjithësi pjesa më e madhe janë moshë e re. Përderisa titulli kampion u fitu këtë vit, unë mendoj po çej ky grup lojtarësh, i ta sportista, unë tham edhe me mbështetjen e duhur edhe me punën serioze që bëhet me këta djem, unë tham edhe për një 3 vjet nuk e lëshojnë titullin kampion. Nuk e lëshoj. Rashketa, ju ke luajtur sistematikisht në Kupën e Europës. Sa ndihmon një sportist aktivizimi në këtë ndeshje? Me luajtur në Kupat e Europës është një kënaqësi e veçantë, pavarësisht faktit ndoshta se Europa ka një nivel më të lartë se ky që kena ne sot, por ti jesh prezent në të fushë, ti të kesh përballë një kundërshtar është fort, nivele aq të larta, ndihmon ty që me fitu një eksperiencë dhe të bëhesh më i fort, sepse duke pa një ekip që bën një lojë krejt tjetër, ka nivel krejt tjetër, edhe i vlerëson, i shikon edhe mundohesh me kopju një gjë kur ato kanë më
perfekte si ne, domethënë, nep një eksperiencë shumë të madhe. Për vetë faktin që edhe të ndeshje më kanë bërë më rritë shumë edhe si lojtar, të bërë ndeshjet shumë të ndërkombëtare. Kroqi, natyrisht që duke që puna do të rifilloj shpejt, duke ideuar dhe pjesëmarrë në Kupën e Evropës, por si do ta bëj Vllaznia pa Đorđević dhe pa Qafarin, Anton Qafarin. Do të jetë vështirë një rikompozim i kësaj skuadre pa dy prej pika më të forta ndoshta. Vllaznia ka bë pa Đorđevićin, pa Qafarin, ka bë pa mu, ka bë pa do tjerë, edhe ka me bë gjithmonë. Sepse kjo është në nivele të larta, sepse besoj që Ylli Tomori, Studenti, Partizani, Tirana do të mendojnë ndryshe kampionatin e ardhshëm. Momenti jonë është shumë i rëndësishëm. Edhe ky emision që ju bani, që unë gjej rastin t'ju falenderoj, jam i bindur që do të bëjnë që të binë në disa vesh që ndoshta janë kanë të mbyllur. Edhe do të hapen ato vesh, sepse po shohin djem se kanë vite që janë së vit, po shohin djem shumë serioz në punë, dhe që është më rëndësishme, po shohin djem me rezultate. Edhe fati jo një malë, kushdo të qoftë, çfarë do lloj niveli të qoftë drejtuesi në Shkodër, është tifoz. Pra ne do ta kena derën hap për të gjetë mbështetje, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Konkretisht, unë nuk mund të them se si qyshtek, por jam i bindur këtë që thash që nuk ka se si me kanë kryetarja e bashkisë jo pozitive kur është e bija e X-it. Pra, ka një detyrim dopjo, si shkak i traditës, i familjes vetë, e tjerët më rrallë. Pra, rëndësishme është ta gëzojmë këtë moment, t'i thonë këtyre ndjemve bravo, ju lumë shinkratë, në nërut, e tjerë, dhe në ditë vim, futën lojë disa faktorë tjerë në mbështetje kësaj skuadrës, sepse jena ballë hap për të kërku mbështetje, jena ballë hap për të kërku gjëra që ekipit i mungojnë. Drejtori i klubit i ka thënë, i ka pritur dhe i ka uruar apo? Drejtori i klubit i është ka humbë. Për të kaluar sepse janë bërë tradicionale dhe pritet edhe në Bashkinë ndoshta apo institucionet e tjera. Pritet të ketë një vlerësim, një falënderim për këto kampion nga instancat përkatëse. Ne kena pas një takim me kryetarin e bashkisë, ku ishin ftuar djemt, ishin ftuar disa ish voleybolist, ku takimi shkoi mjaft mirë. Për rreth 2 orë, gjetëm rastin që për të kujtu, të kalumin, për të marrë vlerësimet e... Edhe për të kërkuar diçka. Edhe për të kërkuar shumë shka. Renato, si shikoni vazhdimsinë e këtij ekipi? Besoj se me mbështetjen e sponsorave, bashkisë e tjerë, e njerëzve dashamirës të e-sport, mendoj që jam dakord edhe me profesor Ermalin që tha edhe 2-3 vjet thamë që Vllaznia e shef kampione. E shef kampione? Po, patjetër. Pavarësisht që mund të ketë largime, por brezi aktual premton shumë. Brezi aktual është një brez shumë i mirë. Edhe të rritë që kanë ardhur, Mariani, Klaudia, edhe Gledisi, kanë tregu një formë shumë të mirë, se nuk është e lehtë me lujt me ekipin e parë në këtë moshë. Unë kur kam lujt në moshën e Gledisit edhe të Marianit kam pas një emocion shumë të madh. Po këta domethënë tregunin që ishin bajagit fort për ato finale ato gjysmëfinale. Edhe gjej rastin më falënderu. Këto edhe tanë e ekipin. Gjogles, si shikoni vazhdimsinë? Ta i fillojnë edhe kërkesat financiare, besoj të. Ekipi po që se dorim të gjithë që jemi këto, po patëm ndihmë nga ndërkohës në lojtar tjetër i ardhur, mendoj se do ja dalim përsëri kampion. Puna parë që do të bëj Ylli Tomori apo ekipet e tjera do të jetë të prishin Vllaznin, sepse kështu ka ndodhur në vite. Të marrin elementin më të mirë tek ekipi rival. Jo, për momentin vetëm Vllaznin shohim. Miloti.
Du t'i marrësh masat, Kroqi. Kjo është në rolin e drejtorit tashmë, sepse këto sportistë duan kontrata ndryshe. Miloti, si shikoni vazhdimsin? Do t'i jetë vështirë për ta mbajtur sepse besoj që ekipet e kryeqytetit nuk do të jenë dakord që Vllaznia të jetë kampione edhe në të ardhmen. S'kan kanë në herë dakord që Vllaznia me kanë kampione. Bile në takimin që pat me edhe me ish volejbollista përpara, me hol një analizë këtë shpejt. Njëri kishte luajtur te Partizani, tjetri te Dinamoja, ishin mbledh mas disa vitesh te Vllaznia dhe prap nuk kishin pas sukses. Edhe aktualisht që flasim, me marr vitet përpara, filani ka luajtur dhe filani u mblodhi te Vllaznia për pat me sukses paktën. Edhe në frymën e këtij suksesit, shpresoj që ne të marrim këtë grup edhe triumfojmë paktën edhe në 2-3 vjet tjera. Është vështirë, është shumë e vështirë. Sepse jo vetëm që Partizani ka me bë çmosin me ball vizën ndoshta brenda grupit ton, por ka me bë çmosin edhe me gjetë lojtarë të tjerë më cilësor se praktika vitet më parshme ka qenë që fillim ka prishur kundërshtarët. Ka marrë shketën që Raxhia vazhdon të jetë pjesë e... Kjo ka qenë praktikë më përparshme. Por, edhe ndoshta ishte edhe diçka që Partizani nuk arriti të studionte lojtarin që kishim marrë na, Gjorgjevićin. Ata kishin një lojtar tjetër që nuk bani shumë diferencë. 2. Nuk bani fort diferencë karshin nesh. Nikolin Qafarina, trajneri Kroqi ju quti me veteranin. Megjithatë këtu po dëgjoj për projekte, 2-3 vjet Vllaznia nuk do të lëshoj titullin, ju si me veterani e ekipit. Ndërsa në titullin, inshallah profesorin ne tash duhet me shiu me ekzekutë titull. Sa i takon të ardhmes. E ardhmja realisht unë kam diskutuar edhe herë tjera më përpara që normalisht ana financiare është e rëndësishme, se gjithë secili don me marr i diçka për dersën që i dardh. Por duke pas parasysh Vllaznia s'ka dalë asnjëherë kampionship në jetë, ne kemi avë objektiv vetit parsor që ne dalim kampionship në jetë edhe ta kurorëzojmë gjithë secili ka 2-13 vite që ka dardh djersë të prej pjesë të shokëve të ekipit. Edhe ne kemi dashur me kurorëzu këtë djersë me i titull kampion. I diçka që e realizuam në mënyrë më të mundshme. Sa i takon të ardhmes, tash i gjëri nuk mund të thojmë se ne tash i polosim prap sportin do ta vazhdosh. Me këtë ide që ta thash pak më parë. Normalisht tash në këtë mes unë për veti personalisht duhet me pa edhe i fill anën financiare se të delsh kampionship në jetë. Kampionship në jetë, unë kam një, domethënë, për mos më mshej, unë kam një shpesh njerëz domethënë tash 2 ditë që ndoshta nuk i kam njofta si kam pa ndonjëherë, më janë në rrugë kollon dorën edhe urime, na keni kënaqur thë. A mort premio. Fjala parë shqiptare. A mort premio. Unë i thash kam marrë një premio sepse kam kurorëzuar 13 vite djerë, si thash, me titull kampion. Kjo ka qenë, domethënë një pyetje që më kanë dhënë shumë njerëz në rrugë. Ideja është sepse për me moj titull kampion duhet rëndësishme që ju kanë ndalur sepse jeni bërë i njohur. Normalisht klubi Vllaznia nuk duhet me lënë domethënë mazor sepse meç sa ka pas mundësi që është leju ka bë maksimumin. Me mbështetje sportista, edhe faleminderit jashtë. Duan sponsor sepse por normalisht për me mojt titull kampion, normalisht kur Vllaznia del kampion shqiptar, normalisht edhe vitin tjetër ekipet tjera do bëjnë ata vizit e tyre, do shpenzojnë lek për me bë ekipin. Normalisht do të jetë shumë më vështirë për me mojt titull kampion që kemi diskutuar më përpara. Largimi i Gjorgjevićit, që është për mua në lojtarët më të mirë që kanë kampion shqiptar, dihet, pavarësisht ulje e ngritje, është lojtar shumë i mirë. Edhe Antoni normalisht për me ofru, për me zëvendësu këta dy lojtarë duhet kanë kosto. Gjëgji, për me diskutu të në tregun evropian normalisht me marrë lojtarë 3, 20-22 vjeç, nivele shumë të nalta normalisht ai nuk mundet me të arty me shumë kretë simbolike. Ka kosto shumë madhe. Njëkohësisht edhe shoku si punat i lojtarit e Gjorgjevićit. Normalisht kanë kosto. Edhe që duhet automatikisht duhet me pas një buqet më të naltë. Pra duhet pakja punë. Për me moj titull kampion, për mua ka me kënë, për mendimin tem ka me kënë bajek i vështirë. Arrihet, domethënë, por për me mojt është e vështirë. Jo se nuk mahet, me dëshirën e mirë gjithë secilit, atë për të atyre që na njekun nëpërmjet televizorit, atë atyre që janë dashamirë sportit, normalisht nëpërmjet mahet bashkisë, domethënë. Pra mundet që me një kujdes, me një menaxhim mirë, mundet me pas ekip, po them absolut për titull kampion, po ekip konkurrent për titull kampion. Sa i takon Kupa e Europës, ndoshta po zgjatet më pak. Me arrit të marrë pjesë në Kupat e Europës, edhe me diskutues për marrim pjesë
pa me vendet tjera, ndoshta që shumë ekipe kanë ardhur marrë pjesë Kupat e Europës. Ne e kena këtë mundësi me diskutu, do me thonë më mduket, do me thonë i diçka që edhe mund diskutohet, nuk ka vend dyshimat punë, po. S'besoj se ka me kënë në vështirësi shumë e madhe që me marrë pjesë kjo ekip Kupat e Europës. Tafe, një mendim edhe ju për vitet që keni në këtë sport, si e shikoni vazhdimsinë? Me pak fjalë Nikoja thot që me flet lavdrime nuk ecet më në këto nivele. Kërkojmë pak mbështetje, domethënë nga Kur t'leni sportin këtu në tribun, në vendin e keni të rezervuar, këto janë kampionët e parë të Shqipërisë. Kërkojmë pak mbështetje që ta realizojmë edhe anën tjetër, të lozim Kupën e Europës me këtë ekip që kena. Shpresojmë. Do t'i kroqi po shkojmë drejt fundit. Besoj që fjalë mira po dëgjojmë, optimizëm ka. Shikoni të sigurt perspektivën e voleybollit shkodran në vazhdimsi. Sigurisht situata e krijuar kërkon edhe një vëmendje dhe një rekonstruksion të shumë elementave, sepse duhet që me parashikohu situata ku lojtarë largohen, por këta duhen zëvendësu. Unë me gjithë zemër i uroj Antonit sukses kudo që tjetë, pavarësisht se për ekipin ton bën një dëm jashtëzakonisht madh. Por në fund përderisa ne nuk jena në gjendje me dhënat që ai meriton ose që merr në një vend tjetër, atëherë ne nuk jemi absolutisht xheloz ose pengus, përkundazi unë për veti jam shumë pozitiv që të ketë suksese kudo që tjetë. Por ne këtu duhet ta shohim pak ndryshe dhe them që duhet punë, duhet shumë punë, duhet shtu orë të servitjeve, duhet shtu trajnerat, duhet shtu kryesisht me ekipet e fëmijëve. Në mënyrë që largimet mundshme që nuk janë të mira për Shkodrën, por janë të mira për personin, të jetë lehtësisht zëvendësueshme, se na kena një popull që është shumë sportdarës dhe është fabrike e sportit, është fabrike e kulturës, së artit e tjerë. Në fakt, nga ajo që po thoni, sepse ka qenë një përvojë, të dalë dikush kampion Europë të Qerimaj, janë vërsulur fëmijët të rinj drejt sportit të peshngritjes. Në boks po ashtu, tek basketbolli u krijua si mod të merresh me basketboll. Ky titull kampion do të shtojë dëshirën e fëmijëve dhe të rinjve për të marrë me sportin e voleybollit. Po të shofish me vëmendje që ju pasuni pa, është shumë e rëndësishme që krijimi i modeleve. Janë disa klube të Shqipërisë që janë rezultate shumë të këqija për shkak të mungesës kësaj e këtyre modeleve. Shkodra i ka pas, edhe fëmijët me siguri kanë me pa, sikur se po i shohin, këto modele të reja të nalta sportive, dhe jam i bindur që do të ketë interesim shumë më të madh se sa deri pardje. Shpresojmë. Për të mbyllur me kapitenin, Ditmir Rashketa, e ardhmja. E ardhmja besoj që do të kena përkraje, dhe do të vazhdojmë që me bas të vitje me luftu që me kenë në të tilla nivele, sërish edhe vitin tjetër. Por në ndesh ta munal dhe me balli falenderim edhe për trajnerin e ma përparshëm Artan Kalan, sepse ai mori bani një hap të madh në vitin 2001-2002 që e krijoi edhe e mori përsipër krijimin e voleybollit në Shkodër nga zeroja dhe arriti me bë përzelljen e gjithë tyre djemve që jena këtu, kena kanë përzellje e tija, jo në për shkolla, jo në për kampionate, jo në për logje, skena tjera pak rëndësi ka, dhe du m'ja dedikuar ati një pjesë të sukses që ne kena arritë sot. Po jo vetëm ati, po gjithë aty në djemve që nga viti 2001-2002 kanë pjesë e ekipit Vllaznisë, sepse duke bërë stërvitje me njëri tjetrin, kena arritë që edhe ne mu rritë nga ana profesionale. Dhe i pjesë të mëritë që kanë edhe ata me trajnerin atë. Keni provuar të luani me ekipet e tjera. Do të ketë një sy për të larguar, apo tashmë është rikthyer në Shkodër Ditmir Rashketa nuk do lëviz me këtu? Ditmir ja kthyer në Shkodër, ka qef me vazhdu me kanë pjesë e ekipit Vllaznisë. Oferta kam pas edhe vjetë, kam pas edhe para se më ardhë këtu, por besoj që do të vazhdoj të jem pjesë e Vllaznisë. Faleminderit. Ky besoj që është lajm i mirë që do të vazhdosh të jesh pjesë e Vllaznisë.
Falenderojmë të gjithë ftuarit, të nderuar teleshikues, këtu japim fund të transmetimit të këtij emisioni special kushtuar suksesit historik të ekipit voleybollit Meshkuj Vllaznis, i cili pas 71 vitesh shpallet për herë të parë kampion e vendit. Ne studio kishim protagonistët e këtij ekipi, trajnerët dhe sportistët, të cilët pra kanë nderuar veten por edhe qytetin e Shkodrës. Japim fund transmetimit nga pallati i sportit Qazim Dervishi, do të takohemi sërish të hënë ardhshme në Sport Arena në televizionin Rozapa. Natën e mirë.